Ky punëtor teknik doli të dielën në shkollën fillore Gjergjfishta në Prishtinë për të kryer disa punë. Ai po kujdeset që gjithçka të jetë gati për ditën e hënë, kur në klasa kthehen nxënësit e mësimdhënësit pas pushimit dyavor. Sikur kjo edhe të gjitha shkollat e kryeqytetit janë gati për mësim. Këtë përmes telefonit e ka bërë të ditur zyrtarja për informim e komunës së Prishtinës Miranda Mullafazliu, e cila tha se institucionet arsimore janë furnizuar edhe me lëndë ngrohëse. Në fakt, 15 janari do të shënoj ditën e parë të gjysmëvjetorit të dytë të mësimit në për të gjitha shkollat e Kosovës. Kjo është konfirmuar përmes një e-maili zyrtar të Ministrisë së Arsimit. Gjithashtu janë hequr edhe dilemat se mund të ketë greva të mësimdhënësve. Mësim do të ketë nesër. Në për Kosovën, shkollat e Kosovës kemi lëshuar një lloj peticioni, një lloj shkrese, ku mësimdhënësit do të deklarohen për kërkesat që janë tash të njohura. Sipas Manit, këto çështje sindikata po tenton të zgjidhë me dialog, pasi humbja e mësimit nuk i shkon për shtatin askujt. Këtë po e pranon edhe kryetari i BSPK, Savni Ajdini, i cili kritikon vendimin e qeverisë për një rritje pagash prej vetëm 4%. Po kjo rritje na irritoj, na nënçmoj. Kjo s'është dash fare më bo. Është dash hiç më smurit në askund, as qeveria mos më ngrit pagët, kështu që kur të kishtë pas buxhet ose fond, qeveria, atëherë të kishtë fillu me ngrit për të gjithë njësoj. Unë kam kërku ngritin e pagave 4%, duke marrë koeficientin e kryeministrit. Me gjitha ta, Ajdini paralajmëron edhe mundësin e hyrjes në greva në ditët e ardhshme. Greva nuk do të shpëtoje, nëse vazhdojmë me këta vasë. Sigurisht që do të fillojmë edhe grevën. Mirë, po do të shterim njërë edhe dialogun me qeverien, e pasandej do të marrim vendime të merituara në organet tona, sindikale, në BSPK. A i bëri të ditur se mësimdhënësit kosovar, përveç rritjes së pagave, kërkojnë edhe zbatimin e ligjit për sigurimet shëndetësore dhe njohjen e përvojës për vitet 90-99.